Ligjërata dhe fjalimet të zgjedhura të Imam Aliut. Në Kuran ka porosit të shkurtra e të thjeshta të tilla si forcojeni praktikën e lutjeve si dhe të tjera me kuptim më të thellë, si vargjet për të cilat thuhet se mbeten me kuptim të panjohur që dihet vetëm prej Zotit e prej atyre që janë thelluar shumë në dije. Mëtej Imam Aliu e shtjellon këtë temë gjerësisht në një stil disi të ndryshëm, e thot se Kurani përmban gjëra që është e domosdoshme të dihen, si për shembull kështu pra dijeni që s'ka zot tjetër veç Allahut e gjëra të tjera të cilave nuk është e domosdoshme tu dihet kuptime të tilla si Elif Lam Mim e të tjerë. Kurani i përmban gjithashtu urdhra që janë të detyrueshme vetëm në një kohë të caktuar, pas së cilës detyrueshmëria e tyre përfundon, të tilla si nxitoni për të kujtuar Zotin kur thirrja për falje bëhet të premten. Ai përmban shkallëzim të ndalimeve në kuptimin e ndarjes së mëkateve në të lehta dhe serioze, të lehta si në rastin thuaju besimtarëve të ulin syt dhe serioze si në rastin ai që vret një besimtar me paramendim ka hak të mbetet përgjithmonë në skëter. Kurani i përmban edhe udhëzime që e parashikojnë si të mjaftueshme për mbushjen sado të vogël të tyre, por që lejojnë fush veprimi për një përmbushje edhe më të gjerë, i tillë zhvargu lexojeni Kuranin sa të mundeni më shumë. E s'ka dyshim që Zoti yt është i gjithëpushtetshëm e i mëshirshëm me të gjithë. O profeti ynë Muhammed, thuaju besimtarëve të shmangin shekimet e ngulta e t'i fshehin pjesët e tyre intime, kjo është dëlirësi për ta, Zoti është i dijshëm për çdo gjë që ju bëni, për këtë s'ka dyshim.